Nderuar shikues, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Mirë mbrëma dhe mirë se për takohemi edhe sonte në emisionin tonë në rruga ndryquar. Jemi së bashku, si kur zëtaj të mbrëma në ora nisëni në televizionin në RTI dhe në Facebook në faqën zyrtare të hoqës Dr. Shefqet Krasniqi. Sonte ju kërkojmë falje për vonesën disa minutë që shkakoj disa problemeve teknike. Edhe sonte, si zakonishme, ne është hoqja i nderuar Dr. Shefqet Krasniqi. Hoqë, selamu alaikum, mirë se vini. Selamu rahmetullahi wa barakatuh. Të nderuar shikues, ne jemi drejt për së drejtë, andaj mirë presim pyetje dhe telefonata tuaja. Hoqë, derisa na kemi telefonat, të bisedojmë pak lidhur për përfundimin e muajit Ramazanit. Sot vetë se përfundua muajin e bekuar dhe nesër me lejen e Zotit është Bajram. Si janë emocionet të tua në këtë ditë dhe çka do na këshilloje neve për periudhën pas Ramazanit? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Jemi falenderues të madhë të Allah, fillimisht, dhe përfundimisht, fillim dhe në fund, dhe gjithherë, për të mirat dhe begatit të shumëta me të cilat, Allahu në ka pajisur. E se që ka thonë Allahu azza wa jall, o e në të uddu ni'met Allahi la tuhsuha, edhe nëse përpiqeni, mundoheni, që të i numrani, të përkufizani, të mirat Zotit, nda jush nuk do të ja arrini. Sigurisht se nuk do t'ja arrim, sepse të mirat e Zotit nuk kanë fund. Pa dyshim se njëra pej të mirave të mëdha, jashtë zakonisht të mëdha, madje pej më të mëdhave, është edhe ky muaj i bekuar Ramazan. Muaj me të cilin Allah i madhruar do që robët e ti të ngriten të avancohen lartë. Për atë arsye Zotin edhe në fillim, kur ka cekë, agjerimin, respektivisht legjshmërinë e agjerimit, e ka cekur këtë urtësi, këtë shkak dhe këtë sebeb, la'allakum tattaqun, në mënyrë që ju, o, ju njerëz, agjerimin nuk po u bëj, si kurse për dojnë, më thonë Allahu, nuk po u bëj obligim për më ju rëndu, pse po moj, pse jem zët, pse ju kam ndorë, pse mund të ju torturoj, ju njerëz, por, për të mirën e juaj, që ju të rrini lartë, shkallë dhe veçmërisë. Shkallë dhe veçmërisë, shkallë dhe lartë, ta një kënë atërështë mënyrë relative, nuk janë të njëjtë. Dhe veçmëri ka dhe pejgamberi, dhe veçmëri ka dhe Bekri Siddiku, dhe veçmëri ka Aisha, Khatijja, dhe veçmëri kanë ka Ebu Hanifja, Maliku, Shafiu, dhe veçmëri kanë gjdo musliman. Sa dhe pak që tu të Zotit, sa dhe pak që dënë Allahun, sa dhe pak që bënë për Allahun, ka dhe veçmëri, ama dërshën dhe veçmëria jeme, e jotja, prej dhe veçmërisë të tjerve, prej dhe veçmërisë e Bubekrit, prej dhe veçmërisë e Omerit, sahabëve dhe kështu me radhë. Pra Allahu do ne sa më shumë ngritur nëpërmjet këtij Ramazani. Sigurisht edhe nëpërmjet punëve tjera, por një prej veprave kryesore me të cilat Allahu do që ne të ngritim është këtë Ramazan. Andaj ku interes e Zotit këtu? Nuk ka interes, ka rob interes. Kthehet kundërtën. Po mos të ishte ky Ramazan. Po mështë është Ramazani. Qysh me të regu ne burnin tonë, që ndërshmerin tonë, sakrificën tonë, ga dëshmerin tonë, ga dëshmerin tonë për sakrificë për Allahun. Sakrificën atë kuptim me lëshu pe, me hjek, me largu, me pozullu për dëshirave tonë. Me honre e pjo dëshirë është në stikt, është nevojë. Jo të më dëshirë, për është nevojë, bëhet bashkë. Nevoja dhe dëshira. Ti hjek dorë për sajna. Për hatër të Allahu të zogjët, me të rëgu Allah që e zëtë, ti ke kërku me lanë bukën e ujnë, o në la për ti bukën e ujnë. E la, anë pëse do të me shtry dhe të vetën te, anë pëse do të me lodhë, po për hatër të në bëjë, zotë të jam. Po mi qështë këshë më bëna këto, po mësë është agjerimi. Po vetëm këtë dhe mjaftën te. E lërë më kujën shpërblimet të më dha, hadithet tjera, ajetet, që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, hadithet kutsi, ku Allahu thët, agjerime për mu dhone, shpërbi për te. Ku janë të shpërblime, ku janë ku se vapi iftarë, ku se vapi ftyrë, ku si se fyrë, ku se vapi ditës kiametit, ku ta shohëm Ramazanin, e ku Ramazanin personifikohet e bënë shëpat për neve, e tjera, e tjera, e tjera, e tjera, ku është, largimi nga zjarëmi gjehnemit, a i që agjeron një ditë për hatër të Allahot, largohet nga zjarëmi gjehnemit 70 vite, sa me hetë 70 vite, dhe qindra, e mira, të mira, e begati, tjera me të cilat, për të cilë përfitan agjerusi. Po vështë të kjo agjerim,
كريت كتب بين الزهرة أشاف ما ضشتين هالجريمة أكو تكتب شنو أنا تيتر سا اللاظم نيه اللاظم كاباك بوش تبرتيت دوش والله هو جينا اللاظ شو ما شم وش تبرتيت دوك شو جينا خامي دهان الرغوس تاشتار شتا ديرا شتا دوك شو رغوس هو جينا تكوش بر دهان سلاب سكنا بو وش تبرتيت كيف كيف تبرتيت ساي بترغن رالتيت نبات اينو قران اينو كان وي مراي طيب بس في الدهان بس كاتميت بس زبون فيه وش تتيت راي طيب بترغن رالتيت يا تي يعني برا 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 باك مينوتا شتا ديرا هو شكاي زوني اما ميت نكا بر دهان برو كهيك بر دهان është të vërtet dikush lodh, dikush për ujë, dikush ka për gjumë, të njerëz lodh për gjumë. Pra, është një lloj sakrifice. Për dikam ashtu dikam më pak. Por këto shkojnë, oj gzum, këto shkojnë, shkojnë, shkojnë me natën e sonde, prandaj ky diell, prandaj këtë ditë agjërimi sot më më ka. Këto këtë ku. Këto mbesin kohë e kaluar. Dhe a din se si mbetet këtë jetë e njerëzit kohë e kaluar. Por jo vetëm kash nuk përfundon këto, sepse kjo kohë e kaluar është e mbështjellë dhe mbushur brenda dhe mbështjellë për jashtë me të mira, me të këqija, o me vepra të mira, o me vepra të këqija, me amele. Dhe nuk e kanë gjumë tonë kohën e kaluar, nuk e kanë pa vetë dijen kohën kohën e kaluar. Ti ke qenë me vetë dijen kohën e kaluar, ti ke vepruar kohën e kaluar. Por a ke vepruar mirë keq? Nëse ke vepruar mirë, do ta gjesh. Nëse ke vepruar keq, prapë do ta gjesh. Por do të shpresosh që të këqijat me kanë larg prej teje, ama nuk mundesh me kanë larg, ato ato të vinë ty tash, ato të vinë ty, ato të njehin ty. Të këqijat njeriu njeh këtë dynja, i njeh me bëvë protekcia. Në herat të këqijat e njehin njeriu. E njeh këtë dynja. Na jena tua, u bëna çan. Tua ti. Pra shkë Ramazani, me këtë Ramazan shkoj edhe ke lodhi. Shkë, shkë ke pas gjumësi. Shkë. Është një rregullim i gjumit të orarit punës. Atyre është, është. Por, por kajtë kë kalaj, kajtë kë kalaj. Ama pashat madhe në Allah që në shëhë dhe në ndëllëgjën. Kër dalën parat madhe të Allah, i të shëhëm të mirat e Ramazan, o Zotë, do që presun që krejt jetë a jonë kështë të qenë Ramazan. Krejt jetë a jonë kështë të qenë Ramazan. Andaj, Shrezi e rast, të uavëroj të gjithë mësliman, duke filluar nga ta që flasin Shqipë dhe me kuptojnë, lezër dhe mëtra tona, gjitha trojt shqiptare dhe jashtë tyre, derin e Alaskë, derin Amerikën vejore, derin Australien, Zelandën e Rekutë, dhe që nga më të gjojnë e nga shofin, të uavëroj këtë muaj të bekuar, duke lutur të madhe në Allah Azza wa Jall, me emrat e ti, të bukur dhe me cilësit e ti të përkryhe, që të në këtë pranu këtë agjerim, ja Rabelal. Të në këtë pranuar në gjithdo adhërim e i badet, pun të hajë, që kemi bëjnë gjatë të muaj të bëkuar. Duke filluar nga agjerimi që është esenca e këti muaj. Pastaj namazet, pas kohë, namazet të ravi, namazet në afile, lezimi Koran, që është pjesë e pandashme e muajit Ramazan, dhikri, istighfari, pendimi, duat, shtrimi i sëfyrëve, e iftareve, durimi, sabrë që kemi bërë, ma shumë se sa jashtë Ramazanit, fjallë të mira që jemi mundu me thanë këtë muajit Ramazan, me këshilu dika, me fol diska të hajrë, ma shumë se jashtë Ramazanit, gjdo gjë që kemi bërë për gjatë të muajit, dhvogla për të madhe, që Allahu të në këtë prënuar, ja Rabbil Alemin. Allahu në bëpër atyre të cilët, nuk dalin për Ramazanit, vetëm se të amnestuar, i zjerëm të gjene. Të amnestuar, të amnestuar dhe më thonë, ata më nuk i prejkë, zjerëm të gjene. Ata njerëz, jetojnë sa jetojnë, sot dhe që jetojnë, për në gjenem, nuk dhe ty, sepse gjatë të muaj, për hirë të këti muaj, Allahu i ka amnestuar. Kjo është për specifikave të muajt Ramazan. Më dje, gjdo natë muajnë Ramazan, gjdo natë, Allahu i madhrua, amnestan. Dhe më thonë falë, njerëz. I hek për listës të ndryshe, i hek për listën
نيرز منومر اكو في زوار بس اي دنسا قال ليست جهنم ليف قال ليست جهنم هيك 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 فول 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 تاس فول في رمضان الماضي الله سا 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 أروبي برهيل تتموه رمضان شنوت الليستن أجن اللي لا إله إلا الله وأمنيتينا نوك في قرآن الليستن جهنم لي كافت مطمال ساساكيا كافارة يباقون كت يونك عنداي غريمة اتلوم تو تلوم تكناتيو بشممو بشممو فلومي هوني لومي تدد لوم ناكريت تيكي مانسيرو كيت موعي نوك برتندوي سا يخنا ظن هاكين كتي موعي نوك برتندوي سا كمي بير تو پاموندر سوشتوت كان يخنا بير پاموندر سيخنا بير پاموندر ران اشتاپون سكم نمي ثانا ما هيپربوليزوار نيكم بير دسكا چاشتا موندر سن پاس زوري بان هلا ما شوم كنو كم ازار كم اتشاف كنا بير أسا كنا بير كوش ما شو مي كوش ما باك فرا برانوي مزو تيون سن انا تمنجت ورتي جث مشر شو تي مشر بيرس تي بوت لطيف بوت رحيم داربتو ودود عند هاي تلوس مزو تيون شو نا برناش عجرين بي نيوه اشتو تشتيك ناس ما عجرين تون تو كنا شنوار نيو نليستن تام نستوار يا رب العالمين الله انا باس برنو جدو دعا دي لوتيا تاكي مي بير جاتي موي تي بكوار السيغور ست جيث نيكي مي تين تي انجاجوار مي لوتيا مي دعا نسفر دي نفتار ناتن دي ديتن جاتان كوس رمضان الله انا باس برنو يا رب العالمين الله انا متصوش تبريس من رمضان تير يا رب العالمين الله هنا برمسوف جاند ينتون رمضان كا هذا كتور تسي ما دي بيور تسي بشم بريمار ترنسشم بندر شوار نيريون رامي برمسوف جاند ينا بات نيريو دوكي في اللوار غان جاند يشبترو رابرت ما الله سبسان تندر ليدر انغوشت درشيم جاند يسمى الله الرفلكتوت ندرشيم جاند يسمى روبن بوشت نسنيريو i ka raportet mirë me Allahun lart, ai do të ketë edhe me njerëz mirë. Por ndryshe nuk ka mundësi me pas me Zotin mirë me njerëz të keq. Nuk ka mundësi. Kjo ka mundësi në një rast. Në një rast kur qëllon në një shoqëri që të ka kuptoj, jo fajët, po fajtynë. Se puna pe nga përshëndet Ibrahim alayhis salam. Ibrahim si pat punë me masin njerëj. E pat me Sarën që e pat grua dhe me lutën, djalën e Agjës. Thu djallin e migja, thu djallin e vla, thu djallin e adjës, rëbëhet maj sakt. Me dy një, po Ibrahim lutë, atë gjë pat keqë. Ibrahim i pat punë të mirë me Allahon, shkel që ju shumë. Punë të me njerës këmë mirë, pa ata jo mirë me këta. Në kësa rastë të përashtohet, për ndryshe, po këto nuk e kemë për qëllim ne, njëri u dohet për të reflektohet edhe tek njerëzit, bëhet rabi mirë, të përmirësohet. Në silje. Gana shpirtërore, gana psiqike, gana fjallëve, veprave, të reflektaj në shëqëri, Ramazani është nuri dhe dri, do të reflektaj, të kënjërësit. Inshallah, ja frytët e veta kë Ramazan, edhe në shifën këto frytë, të këni, fjallët e tonë, vepra tonë, mas Ramazanit, ja Rabbel Alimin, Allahum Amin. Që të thëmë qëtër për Ramazan, po të plasim në nëzën, në mëngjezë e agimi dhe nuk mjaftan, jemi të mërzitëm sigurisht, kemi qenë të gëzuar kur ka ardhur, jemi të mërzitur kur përshkan, jemi të mërzitur sepse na prapë unë e më falë, dohet më falë, pas se kene ma të sevabë. Na prapë agjerojmë kush ma shumë e kush ma pak, pas se kene ma të sevabë. Na prapë jepëm sadaka, pas se kemi atë sevabë. Na prapë iftojmë dikën e ndrej kanë darë kanë kaftjallë, iftojmë dikën, nuk i lujmë pa iftu ka një herën e mësafirë, pas se kemi atë sevabë. Se në kohën e iftarit, në prap e rëdhërojmë dikën për të mirë, ndalim nga keqë, e këshilojmë dikën, e mësojmë dikën, përse kema të sevabë, cikur se në Ramazan, la ilaha illallah,
Tashmën Ramazan, tashmës Ramazanit mbyllën dyrët e gjenetit, deri tashmën kanë hapur. Tashmës Ramazanit hapët dyrët e gjenemit, deri tashmën kanë mbyllur. Tashmës Ramazanit zgjidhen shejtanët, është me arkëshumin e zgjidhët atë malkuar, dhe të Ramazan kanë qenë të prangosëm, lidhur shejtanët. Dhe kështu me radhë, andaj përdalën për një kohët të artë, diamant. Por, kjo ligjë Zotit, ati kofshin falë, e inshallah që shtasë që kërë reflektim që kemi marë Ramazan, vlenë, reflektohet edhe në përcjell, në përcjell në shëqeran, edhe pas Ramazanit, ja Rabbel Alimin, ata që asë kanë agjeru, që ati thëmë tjetër, pas të mirë të atë mirë, të mirë të atë mirë, të mirë të atë mirë, sa këto në lindje, e sa këto në përëndim, u e thëmë, me zemër të lënduar, se më dhimen, sfar, begatije, mirësije, kanë humë. Një krahasim shumë të vogël që krahasim se nata me ditë, nëse një mjek shumë i sinqert, i mjekën në spital atje 200 veta, 500 veta, dhe një 450 për tyne i përmbahën terapive të mjekut komplet, ta nësa kanë terapie e sukses është të shtetë tjetër, po i përmbahën. Nuk të mbesin pa efekte, por të dikush ndikën ma pak, të dikush ma shumë, e një 50 veta rebelohen, refuzojnë me marë terapinë, duke akuzuar mjekun se s'po din në këta dion, dhe mjeku i sinqert, nuk i dhërot në ta për thot, sa më dhime në ta njët. E patë një latë që ndorë, ja u afru me një botësi, me një sinceritet, nuk e pranuan, nuk e di që patë në ta njët. Kush i bindi, që ka i gjithë nuk e di, por e refuzua një hajrë të madhë, shumë të madhë, që ndoshta më nuk i vjen ku të kjo shansë. Laj, laj. Andaj më dhime ta njëtë s'kanë agjeru, sepse për budalaki e kanë, për mësë di e kanë, për ignorancë e kanë, për mësë kuptim të realitet e agjerimit. Një fjesë e madhe, ata që kanë arsye, arsye është të tërsen, për ata që kanë arsye për flasënë, e që jenë, që thëjnë vetë mëslimën, gjithmonë, që thëjnë vetë mëslimën, për ignorancë, për budalaki, për shkurt pëmësi, për vetë pëlqim, e tani kjek për ignorancë si bio në këmë zemrë në pasteru, në s'këmë në për agjerim e bërëndësie, me ka njëri mire, bërëndësie më së më tjero, kje ignorancë është. Kje futë në grupë ignorancës. Kje futë në grupë ignorancë për sesët, në të cilë argument për të sa të dush për së shketim. Andaj dhimin ata, e lusë Allahon që ata të pëndohen, viteve tjera të agjerojnë. Inshallah nuk në zemë deka pa agjero Ramazan, ja Rabbel Alemin. Orime, edhe një herë që, apo që të them orime, agzuar, që gjushtu, që pretëm dhe në fund. Në mësë i zote një Ramazan, së një plak i mirë, shumë i mirë, ja është zakon ishti mirë në sytë tonë, të zote, inshallah, me i mirë. A më tha, në gjami, së tha është Ramazan, kjo Ramazani 8 vjetë që e gjërove, dhe pu tha, lëmë i ti lëmë i për vetë, 8 vjetë Ramazan. Ja, ilah, illallah, 8 vjetë, në të katërë. Herë të tatë e 3 vjetë, e diqka rëtë të katërë. Të dhëtë Ramazana, herë të dhëtë në të katërë, herë të tatë e 3-4 vjetë. Ku është namazi, ku është dhikri, ku lezimi kërën? Ma dhështë jemë. Kej për zotë i këtu? Ska interes këtu? Ska bë me lekë? Por për hatër, zotë, për hatër, zotë, për hatër. Dhe i knoqën, i lumë tënë, për të kësot. Edhe ne, po thëmë, elhamdulillah, për veti, për të gjithë të vlazni dhe bota, ku do që janë që namë të sejtë zotë, me plëcu edhe në mujë Ramazan. Inshallah, Allah në mësën që edhe Ramazan atyre, të presim, ja, Rabbel Alemi, e që edhe ata që s'kanë agjerua, të vetë djesohen, të pëndohen, të këndelen, e ta gjërën këtë muaj, sepse është hajrë për ta, fillimisht, është hajrë për ta, për dynja dhe për aheret, për din dhe për dhe për shëndet, për trupe për shpirt. Dhe të njëjtën kohë, o është frëzëm rast për avrojmë gjithashtu këtë fest madhe, që kemi nesër, festën e Bajramit të gjithë muslimanëve. Allahu në sjellë të gëzime, në bëftë jetojmë gëzime, e me lumë të ri, të hareshëm, të bashkuar, shpirtërisht, fizikisht, emocionalisht, të tjerë.
Zoti rrit falem dhejt. Amin hoq, Allah hoq shpërblet, jemi një telefonat në linë, e pranojmë. Selam aleikum. Aleikum selam, urdhëroni. I kam tri pyetje për hoqen. Po, urdhëroni. Pyetja parë është, a kanë hy nonat e besimtareve në itikaf gjatë Ramazanit dhe pas ti? Po. E dyta është, a konsiderohet umre me vizitu xhamin në Jeruzalem, xhamin Al-Aqsa? Tamam. Edhe treta është, çka mendon hoxha për ikjen e rinis nga Kosova, dhe më thonë mërgimin jashtë vendit për arsye ekonomike? Qikash? E qartë, falem. Allah, të rujtë. Aleikum. Aleikum selam. Aleikum selam, Allah, të rujtë. Nërat e besimtarve, u me hatë lë muminim, gratë e pejgamerit, sallallahu aleyhi sallam, po kanë bërë itikaf, por jo në gjamin është pijat e tyre. Itikafi i grave bëhet në për shtëpia. Për ata kanë cikë fukahat dhe numër i madhe se lefëve, se gruja është mirë, dhe kjo është këshidhe për dhe zësë për tash. Zdo gru është mirë në pas një vend të saktuar në shpet vetë ku falët. E që ate kanë zërën se lejë gjamije. Një vend ku falët. Andhëm vetë, andhëm fëmive. Ando një vend, diko një skaj, diko një cep, lënë se dzadën, sa të ka venëve si ben gjamije. Dhe falët. Që vend dhe saj që të, për të është me sevapë, sa me falë në burat në gjami. Ka. Me sevapë, se saj që falë, dhe saj e marë me falë në gjami. Dhe saj e marë me falë në gjami, këte ka me sevapë. Ta një kërë është i të kafe, ka thonë, qëtë ben që të, ku falë, pes kotë namaz, nëse dë të bëjt të kafe ben që. Dhe kam bëjt të kafe gratë, e pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem. Qështja dytë, vizita e Mesjidul Aqsas, këtë shërifit, Allah i rujtë atë vend, shajt, ja Rabbil Alemin, nuk është umre, por është vizit legjitime. E kamerë i ka thonë, sallallahu sallat, u shëtë dërë rëhal, illa ila thëllathë mesaj. Mesjidul Hara, Mesjidul Hadha, u Mesjidul Aqsa. Nuk lejohet që njëri ju enkas ekskluzivisht të bëj vizit do një gjami për post tri gjamija. Gjamin Mesjidul Haram të qaber me kuar, gjamin teme ka pas për qëllim në dine, dhe gjamin Aqsas. Gjamit e tjera nuk dhe që nuk bërë me vizitu, por së fëmë në thonë për vizitoj, sepse se vab për me madhë me vizitu, ka se vab dhe qanë të më falë të ja, mësu jashtë. Ma, tjera gjamija jenë, të një rangë, në Shqipëria të Zotit, të bënë me vizitu, kam që e vizitu për shambull, në për Prishtinë, në për Istanbul, në për, këtë dihën në gjamija që ka, në për Moska, në Amerika, në Londër, gjamija madhe atje, është në Romë, në gjamija madhe me madhe në Evropë është, Romë, me madhe në Evropë është. Kam vizitu në dyherë, trija gjami, po bënë vizitu, por qëllimi hadithet është, enë kasë, për me shku me madhru Allahun, për shejtrin e veçan, se kanë gjamit, jam e këtë trija, jetë jam. Për ata këtë dalojnë me shpërblime. 100.000 sevape, një namaz me falë, në qape. 100.000 sevape. 1.000 në Medin, 500 në Kutsi Sherif. Pra, një namaz me falë, në qape sa 100.000, jashtë qapes. Një namaz me falë në Medin, gjami për nga mirë, sallallahu aleyhi wa aleyhi wa sallem, sa 1.000 namaze, i jashtë gjamis për nga mirë. Në këtësi shërif, një namaz me falë, sa 500 namaze, jashtë këtësi shërifit në ndë një vendjet. Por nuk kënë zderojt umre, as kja, vetëm se vizita e qabës i bëkuar, e shtëpi si shahit, qabës. Jo mekës, qabës. Të unë shkën meke, po pashkën qabë, dhe pasilëra qabës, nuk qëtë vizita ja, vizitë, që e ka tretmanin e umres, edhe në Safa dhe Merva, premja flakve, atërish një hram edhe kaqë. Qështja dytë, pytja dytë... Oke, qka me ndonë huqa për ikin e rinis? Po, kjo është teme madhe, shumë e prekshme, shumë e mërzitshme,
trishtuese, nëse do me quaj, të shënë një fenomen trishtus, që është të e gjithë vendin ton, Kosovën ton, popullit ton. Këtu në dy elemente kërësore, tha nga anë ekonomike, nëse përmen në anë ekonomike, andaj përthëm dy elemente. Elementi parë në qeverit, antipopullore. Dash me pa, qeveri që kanë punu kontër popullit vetë, ka plet në botë, por fillar pe Kosovës. Asë një qeveri nuk ka punuar për Kosovën. Asë një. Për ndryshe nuk të tishtë gjendja ekonomike këtë citatë. Asë një. Dhe leci pa të shërqet e dëllëve të njerëzëve, të këtë dionëve të, veç ata vetë mësi vetë, që ta vetë mësi vetë. Se ata, ata thojnë, ne këna bërë të pa mundërë. Po mësë të shumëna, Kosova ishtë dekë, po për tybë ishtë dekë. Allah e kështë pështu zotë mësë përkonë një. Kështë qitë selamet, po ju, ja qitë një petë këtë zi Kosovës, edhe shty për një 100 vjetë më rrëma. Dhe që, shëqë që pi mërvesh popëli, se rranë nuk zotë shumë, pi mërvesh popëli, po mbi në gjitha e mërvesh zotë. E këni me dalë parë zotë. Qeveri tona kanë pasur fajt dirë me tani të gjitha. Për gjendër komikë. Por nuk i lijet krejt qeverit. Një pjesë të marë dhe fajt e ka vetë populli. Ta është këtë pjesën tjetër e ndajnë edhe familjarë veç e veç edhe e ndajnë edhe shtarini tonë. Sepse nuk i kim të gjithë shkak ekonomi. Nuk është e vërtet. Nuk është e vërtet një gjallashtë cili mundi mërë 700 nërë, 500 nërë, për 1500 në Kosovë, Sa të mundin bërë për 1500 dhe 400, me konë pak i punëtore, pak i zelëshme, pak i këthjelëte, i mërë 4-500. Dhe që me desh ka një që përni dy puna. Në Evropa s'ka që përni ka dy puna, me miliona njerës ki në Evropë që bëjnë ka dy puna, për me mjetë gjallë. Dhe se bënë Kosovë dy puna, pra? Dhe se bënë? Sepse këtu nuk dënë. E o rejnë venin e vetë. E që të i bjenë? Ke i bjenë mësë me dashtë atë dhejën. Ke i bjenë mësë me kanë atë dhëtarë. Kje i bjenë mësë me kona dëtarë dhe kjo, pas taj dal nga dal, kjo pas fjale, dalëm të ripike fundit krejt, që të rganë se sa jemi një atë dëtarë shqiptarë. Të fillu si individ, prend familje, dherën shtetë të qëri. Se dhe shteti me kona dëtarë qeveria, kishë punu për vatan, kishë punu me regullu gjenë ekonomike, kishë pas taj, shumë të ri nuk ishë nikë, dësa i ke për qefë, nuk ka punë ekonomikaj. I këpër që dukësh për një gru, i kërë shënë, për një gru. A i hegjërat ka bëpe i meke se i këmë dine për një gru. Dhe ka përën pejga mirë në hadit. Dhe ka zbrita jetë i kuran në orë për këte. Për një gru. A i se bë për, s'ka i, s'ka orë, që ka orë urdërim me bo hegjërat për meke së në medin, kushtat la ilaha illallah, Muhammed Rasullah, me hi, tinza, sheft. Në të ndi, që është e shahaj, gjindu, se cilë nuk ka organizim të koordinuar, por ka urdhër me ikë. Ka 2, 4, 9, 10, qështë dush, ma pëndë sabat, bramit, të qështë dush. Dhe kanë fillu njerëzit me i dalë nga dalë. Ta ma më pëshef të zi. O mire i kap të zi. Ka njërë në pëshef të heq, edhe për kalë zëvënë që për i ki. E ndikësh, darë, se të që për nali për këthejnë, në zërë, për lidhë, për bërgosin, një maj dikujnë, një maj më ndalë para, dhe delë, bila e thanë ryshe. O ju njerëz, unë kam ndosë në shkum në dine. Aj që bo marak, mi lafë me jetime, dhe ndelë për para. Aj që bo marak, që bje kjo, Një majtë të të mdelë. Po nuk zotë kush me dalë mjerët për para. A më të tjerë të ju? Një anë për këtyne, shkaj se një familje e murë një vajzë me vjetë e erdhen, edhe i dashërun të shumë, edhe shkaj për hatër qike, sa se bukuroshës. Ta mëmë, ta një pejgamberi, sallatë sallem, tha një hadith që i gjeretë e simbas një jetit, u që simbas një jetit, a i që bënë hijgjeret madja dhe hijgjeret nëse bënë. Se e ka thonë hijgjera shpërngullje, ajë që shpërngullet, për me martu një grua, hijgjeti tine për martua, mështë thotë për e marë për Allah, jesë vëtë së në rrenaj, ajë orë për një nusën i bukuroshe, që të shkruet atina, pra edhe të gjemë të tonë, dhe së shkrujnë e marë ka një bukuroshe në Evropa tje, po ka të atil që shkrujnë, po ka të atil, ka me pas, ka pas, edhe ka dhe tani, por një pjesë e madhe nuk ishin shku, nuk ishin shku një pjesë e madhe.
Amo kret ke si le tash, kur të kësh të të tëta në qajtë se komunin pika shkurt dhe gjërat e tjera, kuptan se ne shqiptar de facto nuk jem sa dohet adhëtar të dohet. Nuk e dojmë atë dhejmë për një me, kalguje kemë bla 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 bla. Kalguje kena, ose për shtelje sharkja, rak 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 rak. Ose na për poezinja, për proza, na për, ose për debat në televizion, rralla në to. Rralla në qërë realitetin, qërëja. Qërë realitetin ti, e shef. Zotin e përmisov gjendjen ton, është gjendje e rand, sa të dush, Allah përmisov gjendje të këni, ekonomike, se sociale dhe politike, nuk është të kjetë gjendja, nuk kemi stabilitet të 100% politikë se kemë dobrë vendbiri, po me gjitha të mirë jena, alhamdulillah për Allah, ota zëvë gjelë, ta shë dhe probleme gjithmonë, gjithë dhe vend nuk ka problem, ta shtetit e më dhëtë, bo të s'kam probleme ato, ka pak politike, s'po kemi ne, po është dhe i dikon është normalë ke punë, po për disi, Allah, ka sigurie, ka stabilitete, ka qëndrëshmërie, ka policie, ka, o zëtë alhamdulillah, ka të në strukturat kemi njerës, pës ka nëvoj me vëdjësu, a njerë të gjithë me vëdjësu, me vëdjësu ma shumë, me dosh vatanin ma shumë, me dosh dinin ma shumë, me punu ma shumë, për fej, me punu për adhvaje, punu për adhve me kondjani, me vdek për adhvaje. Dhe me thonë, unë e vdes për adhvaje, dhe nëse vdes për adhvaje, e di që zotë jem shajt. A më shkurat a gjefën e shajt, me dek të zotë për adhvaje, po, o kry meselja, unë jem qëtu për adhvaje teme. Allah në vedi sof, tja Rabi Lalimin, që është e tretë shkurt e bëni motra në pytje, e hërrova se ka zëtë rokin dy. Kjo ka e të një të. Po nëna të besimtarë që pyti, pytja dytë ka umre në aksa dhe... Tama, falim djerë. Allah shru dhe të vështë. Ndëruar shikohet, shkojme një pauzë të shkurtër për të rikëtyre në pjesën e dytë e emisionit. Qëndrani me ne. Ndëruar shikues, jemi në pjesën e dytë të emisionit Rruga e Ndriçuar dhe ne i mirëpresim telefonatat dhe pyetjet tuaja që keni për Hoxhën. Hoxh, nesër është dita e Bajramit dhe po ashtu është edhe ditë e Xhumas. A obligohet falja e namazit të Xhumas apo mjafton vetëm falja e namazit të Bajramit? Si është kjo meselë? Bismillahirrahmanirrahim. Kjo është një meselë e fikut, të cilën e kanë shtjelluare, diskutuare, ulemat e vjetër, që nga kohë e sahabëve, tabinëve, dirët e katër imamat, edhe kanë definuar në për librat e tyne. Shkurtimisht, themi, shkurtimisht, në ditët në të cilat bie Bajrami në ditë Xhumas, a obligohet Xhumaja për ata të cilët e falin Bajramin apo nuk obligohet, i kemi tri mendime kryesore të ulemave. Mendimi i parë, obligohen të dyjat. Vetëm se njëra është Bajrami është sunnet sipas gjumhurve shumicës ulemave, sipas e banive së vazhjeb, tjetra është farz e që është Xhumaja. Dyjat obligohen. Dhe kjo është mendim i shumicës dërmuese të ulemave, i hanefive, i malikive, është edhe mendim i shafive. Në disa shafive, është mendim edhe hambelive. Këtë mendim e përgjith edhe disa ulemat të tjirë, së kërë Ibn Hazmi, që është dhahiri, e përgjith dherë të ulemat e banëshëm në Themini, që është për fukahave bashkohor, Allah i pas më shëru të gjithë. Mendimi i dytë, në këtë rast, kur bing të dyja, një të nditë, obligohet, e falë Bajramin, nuk obligohet Xhumaja, bie Xhumaja. E që është mendim i shumë hambelive. Është mendimi njohur të këhambelit. Këtë mendim e përgjith dhe Ibn Tejmije. Dhe është mendim i disa selefe, të fillu nga sahabët e tjerë, që në ditën kur bie Bajrami dhe Xhumaja, sikur se dita e nesërme, nëse fal një anën, bie tjetra. Nëse fal Bajramin, bie Xhumaja. Këtë mendim e favorizon dhe fletë bukur gjatë Ibn Tejmije, Allahu e pas më shëruar.
Mendimi i tretë është mendimi bazë i Shafive. Shafiu thotë, gjymoja nuk bie për qytetarë, anë pse kanë falë Bajram. Dërsa për banorët e fshatrave, gjymoja bie, ata nuk e kanë obligim me. Por, mendimi i Sheh Hanbelive, anë pse thonë gjymoja bie nga individet, nuk bie nga imami. Dhe një imam dhe të marrë më falë, ajë dhe të marrë më falë. Tani kush dhe marrë, vjen kush nuk dhe marrë, nuk vjen. Pra, për përsëris, mendimi i shumicës absolute të ulemave, që mëhur ulema, është se namazi i gjumas është i njëjtaj që ka qenë obligim, nuk përzëllohet ai obligim, nuk përzëllohet, por mbetet farz gjumaja me falë, anë pse kemi falur namazin e Bajramit, dhe kanë sjellë një kalablak argumente, ndërto kanë thonë, ja është sënet, Muekked Bajrami, të hanefi të vajgjip, të gjimhur të tjirë të sënet Muekked, përsa kjo farz. Sëneti nuk mund të apëzëllaj farzi. Nuk mund të apëzëllaj farzi. Se cilë ashtë kohën e vetë. Kam bili të cilë të thonë, se nëse njëra falet këtë ras Bajrami, bje tjetra që është gjumaja, kanë thonë, ku bje gjumaja, falë dreken. Por, një pej argumenteve logike më të forta që marrën për bazë, është thonë, qëfar është synimi i Bajramit dhe gjumas? A nuk është synimi ty në të bimi? A nuk është synimi ty në këshila? Po, kipa rrjet me njërën. Nëse rrjet me njërën, qërë bje nga tjetër, nuk ka nevoj dyherë një të ndit. Dhe marrën disa gjurme, të transmituara nga sahabët, Khulefa-ur-Rashidin dhe të tjerë. E që thash Imam Shafiu, ai në një pjesë është me mendimin e parë, por i preashton, thotë ata të cilën e përfshatna, në përmalësi, në për zona rurale, nuk e kanë obligim me falë gjumanë, nëse falë i Bajram. Andaj mendimi jam, është ai që është i pari, është mendimi shumicë absolute, të ulemave, që gjumanë duhet me falë edhe ata të cilët falin Bajramin. Kjo është pika shkuta në tërështë, anë pëse përse të le mendim ka argumente bukur të gjata. Mëndirë. Kemi një telefonat e linjë. Salam alaikum. Mirë mëra, ordërëni. Të ishtë amë një po hoqës një pytje. O, po ju dhe qojmë. Para disa mujve hoqë kom posë shumë probleme më burë. Në konë goti të ndarja. Edhe më ka këtë regu të kosh për një kru që mundet me të njimu me kurane, me nuk di të qka që shtë. Edhe kër shkova të e kruja, ma poni tha, ma japin një hajmali. Edhe ma poni tha, asë një minut nuk u cënë me najtë pasi to, edhe nuk u cënë më kor me hup. Asë me prish, asë kor gjo. Ta ishë të në mura, edhe tash është problemi që unë e ma nuk pëtu me besu që ty në seneve, me qëto a i malia, me qëto, i për ju këmë shtetë Zotit edhe pëtu më pështetë Zotit për qëka të që vjen, e te ishtë me të vetë në që fëse e hupi, në që fëse e prishë, ose e gjujtë i konë, a mundët më me ndodhë të qëka e keqë për mes që soj, ose a eksistojnë hajmalijat të një gru që e thëtë që muna me të një musë, muna me të shëru me Koran. Falë, dy pyqje, pyqje e parë, që ka the, kamo në kompon, që ka the? Probleme me burë, kompon. E qa, në kry, po, pyqja e dytë, që ajo po, gru, a falet namaz, dimi lezu Koran? Më të kalëzu të rejten, unë nuk ti... Duke të është këtare, ishte mbëllut me Shami? Me mbëllu me ju veç me Koran, edhe... Ja, po, unë shkruj, dëshira, ishti këtu në Koran, lutëna për juve, edhe që ka metë në kryjnë, a baba ma bëndi, thanë që fësë të një që me u po mirë, edhe mi unë të reqë punët, a petë juve, do të me jetë pare, e mi preju në dy kurbona për juve. Kënë me dhëmë pare?
Asajna. Asaj shkruz, aja tha normal prej na kurbona, po tha për kesh përdorin mishën e kurbonit e nuk diti qka gjështët, ata ne piqojna qëtu pare, si kursa dok, për gjamin e modhe që ka më marru në Prishtin, a më tha në gjenë edhe si kursa dok, qëtu. Ta ishë të në normal pra në nëva, si më konë shumë kesh. A e përmisu raport me burtan? Jo, njajtë. A falesh ti? Po. A falet burre? Jo. Jo, për të që s'falet edhe që është ka i vke rrupet kësi e për qëta edhe... Poj, vëtër. Nërëm tëri qëta. Poj, s'ka që të bëna shkrolas, pa shkrolas, zotin që të bëdë mrekulli, por... Po që ka ka me të bënë, ty e hoqja, hoqjonica, kur burri shkon mas faqeve të zezë. Ko për të kështumesh, natërish, për qëve, po që nëse rrugë jetë halal, jetë mira. Ka të qofshë në to. Nëse kanë rrugët kësia, ma botë. Qatë një ma, e ma lija. Që që e gru, dhe me ka burën tonë me zërë, e me prue e në shpejnë ku, mësë me lanë nabë, me prue në shpejnë urë të hershme të natës, mësë me lanë urë të vëndshme, ose me nëzirë për kafeve të rakive, për bastoreve, për kafeve të luna të kudiju në kazina, që kudiju në diskoteka, dreqa, që përdi që ka bojnë atje në atërë, së në vend vetë, ato ka belat e veta, që ka? A lagë për rakisa, që ka? Se në ty i bëni për. Jo, i mëtre. Po, ka mundësi, që se hirët janë hak, nuk diskotohet, por se hirët ma shumë janë, ta që bëjnë keqë, ma shumë interesuar bë keqë atë ku ka mirë. Se ku s'ka mirë, atë nuk kanë qenë bë keqë. Ku ka mirë. Për ata është mirë, ku ka mirë është mirë, në më shifë mira. Ku ka mirë, për përsërës, ku ka mirë, e rahati është mirë në më shifë. Sa të mirë dhe shtë rahat. Mëse ka zëmë gjithë kujë. Onërën e mirë. Sa zë bëmë në të rëgu gjithë kujëna? Shtë me hadith për pas aty në që? I dëmë. E që në kuptan, i besëm. Ja qëtë atë që e kinë zëmë. E kini shoqët mirë, e kini tafër me tonën. Po, burën, a gruna, shokën, se cëllë i ka, di kanë dve, se cëllë i ka. I ka disa njerës që ka qef mire të keqë me nda me ta. Në ty në kanë zëjo. Por me se të rega dë njës të anërën e mi. Edhe punë të mira. Mëse a të rega njerëzve hasëve të gjithë, së të popëli. Sepse të gjelëzoj, sepse të urejnë, dhe nga gjelëzia, lindë një urejtje shpirtërore, që kështu dele dhe të syshë, ka cikë fahrëdinë razi dhe të tjërë, kër e spega që vjetë dhe të syshë, kër njëri u lakman diçka, kjo lakmi, fillim është të vesh lakmi, pastaj mvishet me petkun e zilisë, psa e ka, pastaj urejnë, fillen me urejtë për atë mirë që ka, pastaj kështu në hakmarë, dhe këtu aje spjegon shumë në detaje se si fillon mundëzje gjako. Dhe si fillon më reflektu kjo edhe në psikologjin njeriu dhe del për syvitin një energji negative. Edhe të përton të njerë e rullë nësë. Të syshe, pra dhe të magjit, të sehirët, kujnë në këfilanja, ka që këmë të më tratona, se këtu gratë qëtu kamera këtu për lafe, burë jam për më gënë, lëmë jone që fa fa, në fati, në fa, kësha pasë, bëm, a je thëtë mu, jam i ja, të në fillë me gjelëzu, fillë me rritë, rritë të ty, për së ndonës të rahat. E ja pare, për me përshë rahati. Zemrat smuta të njerëzve. Ndërsa, kur e janë kohët, i thu, anë dhe, anë, se edhe, si e në këmë ditë, sa je për burët maj mirë, pa mirë dhe maj mirë, për edhe të jam një ka dhe behane. Po që onë se ka më rakë fërni për menë, për hajë se që është jenë burat e ta, në ojë mëtër, për hajë, i e të kja. Nashta në këmë një burë pak ma turë, për këmë një vihirë pak ma të shtirë në këtë anë. Ose këmë një tjetër sprovë dikonë, po të këtë që të singat i bjenë. Ma se të regat, mirë. Dhe që kur i e përështë me burë, që akëm e ndërhyja të mazija. Pro, nuk për më hojna mënyrë të prejnë. Por mësë me gjatë, se më rëmko, të atë ka për digja dhe kur gjo. Edhe beristik farë që është ku të egru. Beristik farë. Nuk ka hirë ty me namaz me shkuhe, e me ngu prallat grave.
نکاه نتکاهیه با تر بر استغفار الله یه مشتی پاره این قرآن یه مشتی دو این قرآن یه مشتی لوت یک تو یه مشتی وقت یه پاره می شوخه را الله بسم خلزا را الله مس خلزا ات های مالی کپ دیجا و بر استغفار شتنش پرت سامته ناختن بیرون بچ با سار توج کمی تلفن آتان تیاد نپریتیه سلام علیکم سلام علیکم علیکم سلام مردرانی داشتم یه با هوجس می پیتیه او پا یو دجایم اون یه تای ننگلی اده کتو نرمالی کنا نیس رمزانین چوش اونیس اده ان کسوب نرمال اده دیری سد می اجرم یوم خان پا تاش پا توین دیری تشتو اونن کتو سش دیتا بایرامت بش داشتم یه دیت پری هوجس a festohet dita e bajramit në krejt botën njëjtë. A s'ko këta në një bajram në e sa? Po këta që është të pëthojnë nërmaj. Po që këta? Të në Angli është... Po në dujë muëtër, Anglija e ka 10 milion banor. A në veta. A pëthojnë Arabt, a pëthojnë Shqiptartë? Po këto Arab ka ma shumë nërmaj. Po dhe ka Pakistanese, ka Bangladesh, të ka Indiane, ka që ka s'ka aty, po. Dhe me thonë, këtë Anglinë, a këtë Anglinë njësa nuk është bajrama? Jo, në këtë Anglinë jo, po ndo vene, është që po ndryshojke. Po të ashtë edhe imsaqin e kanë qi, dy herë kanë ndryshu imsaqin mrena mujet. Qëqa, Allah është përbërë. Fatë mirësisht, elhamdulillah, është pritë, në kam për cilë punën e hanën, se kam për cilë që e disa dytë, hanën, Në fakt, kam përcil shkrimet akademikve, ekspertave që mirë me këtë fush të vendeve të ndryshme të botës. Katarët, të Egjiptit, të Saudisë, të Jordanët, të tjerë. Dhe të gjithë kanë thamë, a përshmitës absolute mësë me këpot këtë qështë të gjithë, por asë kam ledzohën, të gjithë kanë qenë, shmitës absolute tyne, se bajram dhe tjetë nesër. Bajram dhe tjetë nesër. Dhe falë Allahu të zëvë gjelë, kështë doli. O vërtëtu, është zyrtarizu tashmo, që bajram është nesër. Në shëmicën e shteteve islamet botës. Ta është të doli meselë tjetër që e parashtoj motra. Nëse, një meselë kanë cikë u lemoja moti, nëse, në një vend, shifët hana, a është obligative, obligohet agjerimi për krejt regionet, për këtë botën, atër s'ka pas shtetës e sëtë, për këtë botën, për këtë shtetës kërës e sëtë, sëtë një region, Balkanët i ka kalablak shtetën, bëta shëtë në gjithë zërë, për para kanë, në kanë një Jugoslavije, në Rumënije, në Bulgarije, në Greqije, në Shqipnije, në kanë pak, sëtë vla, jenë ba kalablak shtetën, Tash, a është obligative në këtë botën, apo nuk është? Këtu kanë diskutu ulemat dhe ndonë një dësh. Një pjesë e ma dhe ty në kanë thonë, nëse shifët hanë në një vend, e kanë obligim krejtë muslimën të botës. Hanefiti kanë dy mendime, këtë mesile. Dy transmitime kanë. E kanë transmitimin, se nëse hanë shifët në një vend, i obligohet ta muslimën në botë. Për kanë transmitim tjetër, nëse hana shijet në një vend, nuk është pa tjetër në këtë anë të botës. Ibn Abdul Barri Malikive thëtë, është pa mundur, anë përse Malikit e kanë me në dimin tjetër, por thëtë është pa mundur. Që tijet të duket hana të njëtën dëmës dëshmërësht, të duket në një anën skajt botës dhe në anën skajt tjetër të botës. Êshtë le zhjike ki punë. Për dalimi këpër shamull ka Anglia me Indonezinë atje. Ku Indonezia? Ku është Anglia, ku është Indonezia, ku është Amerika. Vjen, bashkë tek lindë dhe tek përëndan, bashkë të shëtë popullit, tek lindë dhe tek përëndan. Shtu i bjen kje po. Andaj është normale me dallu edhe hana. Për atë, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i këti diskutimi, këti kësaj divergjence, dhe të agjeroni kër e sheheni hana. Dhe bëni bajram kër të sheheni hana. Ndë dhe një shene, po sëtë nuk dalin me pa njerëzit hanën, kështu që ta shu nuk di që me fanë këtë rast më të tërë. Nuk di, sepse dy mendim fukahove janë,
Unë nuk jam aty për të parë anglin natyrisht. Unë sim jam aty për të parë anglin. Nuk u përket mua, s'm ka hije. Më vonë për të parë anglin atje. As sigurisht se për arabin s'm ja për të parë tash për arabiet. A pa kanë ulë mat vetë ata anjëllor vetë? Nuk më jap. Mu jam mirë atë. Për të fatë tyne, po ja favorizoj. Por s'm jone, ja vonë për të fatë tyne më thonë, ja ju këtë keni keqën e komit për vënën e ju. Yes. Nuk është edukat kjo. Sepse atën më të njohur, më të dishëm për mentalitetin, për rrethonat, për vendin, për kohën e tjerë e tjerë ku jetojnë ata. Andaj nuk di që thë bashkë zote për lëndër, bashkë punë për më shtetësejka, për më shtetësejka mu, kjo punë, se kemi një pjesë malë të të vlaznive, djemë të tonë në Angli atje. Zdi që ajë thëmë, zote e vletof të botë. Po, në hozë Allah Shulles, pyetja radhës sëtë, selamu alikum, thëtë, huaj pe migrenës, thëtë shkalla 4. Kur pa agjëraj, thëtë, pëm duhet me prish, thëtë, se po kom të dhimbja jashtë zakonisht madhe, a kom gjëna, thëtë, që po duhet me pauzu, ka 3-4 ditë, dheri sa po mu pëshën dhimta. Ta në pa gjëra petë. Po, ja fillon pra. Jo, nuk e ke gjëna, se e si mund. Ja se ke gjëna. Se me Koran. O me në kanë, me në komë rridhën. O ala seferin. Fa i dëton. Min e ja, u kharë. Pastaj, juridu Allahu bikum ul yusre. O la juridu bikum ul usre. Nëse jeni të sëmur, apo dhëtar, prishne, në klapa keni drejt me prish, e i dhe të minja me nukhar i kompenzonit dhe të tjera. Pastaj, Allahu dënë ma u lehtësu, e jo me wa, i shtërësu. Tani, nëse njëri ka një smundje, që nëse nuk pin ujë, ose terapi, ose nuk mërë diçka rëdhimët, a i do mi kup kryt. Dhimët. Po mirë, që kjo dhimët e madhe, ku pa përputhet me pjesën e jetit Allah do në ma letësu, po bjen këndështimet. Apo, Allahu ju e dënë letësim e ju vështërsi. Ju rridu Allah bëkë mund e ju sëre. Allahu dënë për ju letësim e ju. Që në pas deshtë Allah me dhe ranu një dhe Zarakona, urdhër, këni me agjeruë një mujdit pasër. Shto kanë agjerimi. Agjerimi ka qenë fillim, agjerimi ka qenë pjenë të popet e mehershëm, ka qenë pasër. Dhe këni fazën fillestare ka qenë agjerimi, kërë bo obligim ka qenë. Nëse njëri ju, para se më bëjftarë, mas përëndimit, ka flejt, ose ka flejt me gjumë, ose ka flejt me grune vetë, nuk ka të drejt më, as me hongër, as me pi, dhejri të nesërme në gotë iftare. E që bimi a gjeru, dy dytë, imagina aty dy dytë me një pi kujna, s'ka mujtë me hongër se fërë, s'ka pas shka me hongër, a, që është a gjerë mira. Ashtu ka qenë fillim. Hadith është Bukhari, dhere sa të një sahabijut, pas taj këka shku i shkerejt e të shpija tonë, ditën i latë. E së kërë shku të shpija, ka nëjë të gru, kua heftar, të aki diska me hongër, ka një latë njëri s'ka, pa pëdaj për lypë i dikon. Ashtë unë e përthabë sëtë masimi ka 800 vite, dhe kërë këmë lezu këtë hadith, dhe isha, e mirë kja gru, se më nuk ka darë për heftar me lypë dikon, bëk pa pëdaj me lypë, mas heftare. Se ajo pa thëtë, vëllat e njëre nuk ka kur gjëpor, po danë këshi për lipi diska. Po miroj, bi, halal, bi. Të rap të pëdorin, jabnët e halal, oj, bi, halal. Po pëse mëri i fesnike, nuk dirë që me lipi para se me ardhë, në pak, bëk të ditë që ka eftarën. Në gjëtë, që mas gjëtë, kur gjo, fëllat e njëre, pasha, zotas nuk kemë. Dole e lipi, pa kush nuk këmë dha. E kemë Allahun. Po të slipe, që tash për telë? Dole e me lypë, dole, o vanu, se s'ka gjithë, kërë o këthi i këpës lëtët, ka flejtë, ka në zanë gjumë. Aje ta ashe pjedhime ta shburë, koko për mu. Se për din që më sënë hanke, me të pahamë rriftar, të nasë së përë, s'ka drejtë mo, të nesë vërë në saba punë të ndite, dhe ka drejtë e bjën të fekta tina. I bjën të fekta. Slovo je.
E Allah Azze ve Celle bir tayyete Kur'an'ı. La ilahe illallah. Bir tayyete Kur'an'ı. وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم تتموا الصيام إلى الليل. وهي تتران برسم تتسلات علي ونيفا ما هم ربي فيه ما فيه تبشور تتير تير دي رسابة فمارسشت براي برا ما سفتارت هم نهارة فينا نهارة خبونا فلايتا سلايتا ايتو بيما راجع رمز عايش تعزير ميراهان الله قدمنا اللي سوبر مس ماركو كيف لاوي بري شبكة بوترا شخص ميغرينة دت تساعتورة هذا يكون في زمن مثلا صدق ساعتورج كيمي تلفونات أنا فوندت برسون تنالين السلام عليكم عليكم السلام ورداني فو كم يا دبتي بير هوج شرط كراسنيتشين تكام رسبكت بتاعه edhe jetoj për një 30 vite dishka në Gjermani. Pytja parë është, kom pas kontakt me një Afganistan për para një 2 muaj. Edhe rastërsisht shkoj me një shok temin, e kisha i shokin me blet një kërë për ti. E veta, thash qka je musliman, a fe tjetër. Ma bonim jëmë konë, thamë musliman, po tashta nuk jomë. A shkruun në i hadith për këta persona që janë konë muslimona, po tash aj nuk është më musliman, thotë si jam kur gjomë. Pytja e parë. Oh. Edhe pytja e dytë është, se e ka marë emnin gjumon, a ka hoxha, në i përgjigji për këtë. Une e kam vetë një përgjigji, po kam qef të ngojët i hoqës. Mirë që e kiti, ta rujtë, rruja përgjigjë, rruja, mëse në rratë. Falemderit që. Ajde, falemderit për telefonatë. Allah të rujtë. Allah të rujtë. Falemderit për respekt. Allah të rujtë ditën e vëzah. Allah të rujtë imani të ju dhe. Imani, islami, islami mamë, nuk lidhët me Arab, e me Afgan, e me Amerikan, e me Shqiptar, e me Turk, e me Afrikan, o Allah. Islami nuk njeh kufi, nuk njeh kufi në region, nuk njeh kufi në ngjyra, në racë, nuk njeh kufi në mentalitet, nuk njeh kufi në moshë, nuk njeh kufi në gjini. Në Islam kanë hise të gjithë. Asë një herë nuk e ka ma lehtë, nuk ka privilegja që është Arab dhe ti që është ju Arab. Sen dhe Zotit nuk e një mënë. Ma dhe ju vetëm Arab, pas Hashimi, familje e pejgamberit sallallahu aleyhi vesellem. Bërëtri Erdanezen Hashimi, jenë pej lozët pejgamberit, familjes pejgamberit sallallahu aleyhi vesellem. Mirë të Zotit që e një mënë? Asnjë, vetë pejgamberi ka thonë, oj Fatime bije Muhammed, oj Fatime bije Muhammed, dio i bi se baba jëtë nuk mund dihman asë gjë ditën e kja. La ilahe illallah, amë bash asë gjë, oj bi, pra musullidh me thonë, kam baben pejgamber, se vallahi se në punë skrinë kja. Kujna për i thëtë, Fatime. Kush për i thëtë, njëri ju më i dashur në ruzullin të kësor të imave jala. Se dje 7 miliard njerës, s'pako, e sa kanë qenë për fillimit të dënjas, edhe sa do të vidin fund të dënjas, a bojnë 70 miliard, a bojnë 30 miliard, a bojnë 20 miliard, nuk e dimi një, dhe asë të kush nuk e din, por imaginatin 7 miliard, imaginatin 70 miliard, a 50 aso, i ka këtë bota pe fillimit dhe në kontë njerës, me i miri, me i dashore, të Allahu, dhe prape dhe bjez, dhe të ojë, mos shpresa, sen, asgjë, se ki diqka privilegj të Allahu në ditën e kiametit, që i bjeje, së mund të më jatë gjahë, në anën tjetër, po mi gjaj vete bu talibi,
I cili ke vend bapë, se vend gjyshje, ke qka të dush për pejgamberin? A me qka dush nga me pejgamberin? Që shtë të përdojnë popullin, këte pata babe, këte pata shakre, këte pata vendjushit, këte pata azje, këte pata gjithë qka. A vërtetën e ka pas. A më koptet bljot, fjallës e ka pas gjithë qka. E bo Talibin. Talibin djelë të vetë se ka dashtë se pejgamberin, djelë të vetë se ka dashtë. Por, qka i tha, o, mi gjenja, o, haq, thu ilah, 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 ilallah, thu ilah, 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 se pa ta, asës gjësë mundi. Dhe tani kjo than, kjo nuk thaë anë gjësë mundi, moj, po, e lëp ke ilah, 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 thu bënë muslimat. Dhe ma se vde që tha, kom e rashtë të këfarë, amë Allah, talaj, pun, Ska. Çende më ditë kiametit të botalin? Ibrahimi baba za çende më ditë kiametit? Pra, pëse është Afgan Lip, po, që ka lidhje? Afgan Lip, njifën si popull borra, se bas një hrive që ka mëne, njifën popull kanë do tradita, kur në dëgjësha për aty në që kam studiu me taunë, na kem pas të ashtu kolegë, në mileteve të dënjasë. Në të farë nësetën islamik, në studium në dinë, në vesh për benë venë në botë, do të më kujtu më pak, më thëmë, kam një aranë që atje. Ta është në shëtë dhe zemë ka hupë, në shëtë dhe më nëse di, po më kujtu pak, e di që më pasë, thuj Sierra Leone, thuj Maldive, thuj Venezuela, thuj Fiji, Fiji, për të Zelandës rej atje. Për të Zelandës rej, në dhe se vogët, unë kam shokë fiti, sëtë më shkuj kam shokët atje. Një kom pa ma dinë konferencë në meke, po shë rehelet pizje, dhe e marë Zelandën në rejtë, apo jetaj. Ka po ma distruaj të këni atë në Universitetë Islamikë. Po ka qenë tëfsir, në më ka në fekë. A ma më rëgjin indiane. Më rëgjin indiane që India e ka marë pe indis, Anglija ka marë pe indis, e ka ndokë shumë atë, në indi ka në të shkepit, atë ishë përndaj, dhe indiani ka qënë Afrikën, verjore, në Afrikën jërgore, dhe indiani ka qënë Malizi, dhe indiani ka qënë Zelanda në re, e ka mujhë dhe jam indian, ta në Malizian ka marë indian, ka pruve në Afrikën jërgore, Ahmed Didati, o kanë indian, po s'ka pas bëjme indi, o kanë e Afrikës jërgore, po në kom pas një minu lanë, në jaran të me të shpirtit, kom si dukater vjetë me të, indonesian, i lindu një rritë në Johannesburg të Afrikës Verjore, sepse Anglesë kanë marë, kërë kanë qenë këllin një pe, atjetë kanë pru këtu, ta i kanë qua atje, dhe kështu më rrallë kanë do dhe e farë, kërë të kaluarë, më rëndësi, po, pra njëzit, janë në rabë të zotë, ku dhe që janë. Ska nuk të qërë peshtë të zotë. Pe aty në që kam dëgju, Afganit kanë burni, kanë dëgjë që të mirëm, duke që shqiptarët e mi ka që shumë, jo besin e trimlinje, sene, I bëna për ndokët, nuk është kam bashkë ashtu, për përpare në me ka menu që jena nama, kena një besma këna dhe kem një qëndrëshmëri, kem një dhëtarizme, kem kam mendu, unë kam mendu përpare. Nëse, hale nuk jem ftof, krejt, por nuk jem mua ati rangu që kam qena të me qatë bindje. Ta një përmës me hukë kohë vla. Afgan lit, jenë popull ignorant. Ignorant nuk kanë arsimin të duhu shpetar. Vetë fakti që pej vitit 79, kur ka ndodhë invazion në Rusë, kohë në Brezhnevit. Brezhnevi i iri nuk e ma men, ka qenë një, ka qenë president, ish president i Rusisë. Ka pas vetë latë nahtë rrasha që ka të cogishti. Brezhnevi, që e një vrashë, i të mërshëm. Aj Brezhnevi ka okupuë mranës dhe të gaturë në Afganistanin në 79. 79 të një botë dhe gjarët më dhanë botë. Revolucion i Iranit, dhe përkrali francesve, pra në francesë, Ajetullah Homeini në përën e mërëm. Erëzum bretërin, që bretëria kanë njëra, në kanë demokratike, bashkë si bazë njëra evropian që e dojnë evropian, o në Irani. Qabo të ko bo kasër të kasër për ti, ka mërën si, o, francez, me evropian, pej Parizët, të hranë. E pra adin të rejnë mërën atë, protesta, që ta që protesta arabe, pravjera arabe, që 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 kalla blakë populli, edhe ndodhe revolucion iranian, jetë më rrej botën. Sepse ndryshoj botën, revolucion iranian, ndryshoj se milet i malë, milet i malë. Dhe në gjarja dynë, okupimi rësë në Afganistan. Në gjarja më kërësore në botë, vitë 7-9 ka qenë këtë dyja.
Unë i majmë, fëmi kam qenë, por i majmë, pas të kam përcil, gjak të shtërinës, gjak të kohësime. Së për asoj kohë, dirë shtash në luftjen ata, shtash në trojën në paqë. Pra, 20 vjetë shikull të kaluar, 20 të shikull është një gjenerat. Pra, nuk kam su përfi. O shtë rëndëm që nuk dim përfi. Se më shqiptarët e mi, shqiptarët e mislimane 99%, 95%, aje shqiptarët e mi. Po më njërë. Ta shqiptarë ka të cilët, je pak pare një pas të në rëfin. Edhe më se në rëfët me zemër, me gujtë se ka probleme thonë. Me bo me thonë dhe kështë qa. Dalëm dikon, të kalëzë që dhe lekë. Ta në këthët, i që në të partë të toni kina ka të le. Pas po të prartë të dëksë. Pas të partë toni kina të dëksë, për anëse pas ka. Më startë me zi. Sort mërzi që ashtu është këpun, se Shqiptar Hona nuk ka pas katolik, ka pas ortodoks, sepse kemi qenë për andorim Bizantine. Apo? Ha. Që s'pa thu? Po thuj, bro. Edhe shka dhe malak, tu ishi qa, atë partë të tonë i kemë pas pagan, anë të thuj, për nga në histori. Po me vetë ka tërsy, dhe tja, bro, mësliman një mëne. Ta shëllam ka litë, Ndua kjo, të Turqit, të Afganit, të Bashnjaktit, të Shqiptarit. I njeranca, nuk e ka në islam furt, shkume. Dhe ka një identitet zbeht, fetarë. Qa bëhet me të ka ndrufin kur gjo? Allahu ka thonë, Koran, tha shkru, po qështë në shkru, Koran, hëndi pegamit sallallahu alaihi wasallam. Allahu ka në pegamit, lejnë shrek të li ahbetan e ameluk, po të bënd të bësh, po të bëjshë shirk të Muhammed. Të jo Muhammed, po të një shepi dinit, të këshë në rënu pun të mirë. Ulemaja kanë thonë, në konsensus të këtë lëmove, ka jetë kuranor, nuk dedikohet pejgamberit, sepse është e pamundur, pejgamberit i bëjë kufër dhe shirkë, por dedikohet ummetit tina. Ai njeri, nga ummeti ti, i cili bën shirkë kufër, e rënohet punët e tina, krejt. Dhe për të kohë dhe adi dhe sa të tushë. Aja ka ndru fejnë, nashtë e ka ndru, dhe ta ndru që kemi bo funja për vjetë e ka, se cilë për vjetë e ka këtë meselje. Po, edhe për që a dy pëse ka marrë emrin Gjumam? Ha, unë e di kë. Anë e dështë të poj, thash rruj të maje. Fjala Gjumam, në gjuhën arabe vjen prej el gjem, prej gjema, prej grupit, prej gjematit. Sepse në Gjumam më lidhe njerëzit, të bohe njerëzit. Të bohe njerëzit. Pra ta namazin me gjemat, dhe namazin me gjemat është i këti kuptimi. Salatul gjema, është njëtës rruj. Namazë me gjemat, namazë i grupit. Gjemat është grup, namazë i grupit, ku lidhe njerëzit, grupe falen. Gjdo lagje ka një grup, gjdo ka një mezgjet, sa dhe vogër pak, e falen namazët. Po namazë i gjemat, pra është poshtë grup, po maj madh, grup maj madh. E që shtu ka të 5-6 lagje, të një fshatët azami, më lidhe një gjami ma madhe. Shtu të duhe i tjetë, në shirë me regullat fikot është këtu. Gjdo lagje, e fshatët, e qytetit, duhet të kjetë gjamija dhugra që në terminologjin arabe quen mesgjide. Tamam, u falen 5 kohët namaz. Qëtu, 4-5 lejo të zami, zami fshatja me ka 5 lejo për shambull, se që ta lejo që ka 4-5 shtepi, me pas ka një gjami. Një mesgjit, qoftë edhe hud. Katunit, ku sa të kryen të panet, sa të bojnë ndëvimit të bimet, pa të falen edhe 5 kohët namaz. Gjimon, në gjami me e madhe, ku dalin lidhen banorët e 5 lagjeve, sepse në të bimë maj madhe, ku du të më taku në herënjaf njësit. Më pa me zveti, më përshëndet, me marë një këshil të gjithë pe i hoxës, një këshilu të gjithë hoxëa, me me qenë këshila me gjithë përfshirëse. E ta në vjen të bimë të dërë dhe maj madhe, që është i bajramit, ashmo më më lidhë dhe sa fshatna, me dalin një vend, në ledin e hapsirë më falë, së të bimë maj madhe. Dhe vjetë të bimi, kjo do të me qenë dy herën vese, nërve të pak, e ta do të me qenë të bimi një herë jetësorë, që është edhe maj malë, e që është të bimi i Arafat. Të e nërëtësi që ka lani ma dhe zëtë të barë kjo të halë. Ose, Allah sërlet. Palim dhe. Për mund të me kërkohën. Ndëruar shikos, kjo është fundi këti emisioni, dhe shfrytëzoj rasin që në emër tonë dhe në emër të stafit të televizionit tonë, kja urojmë fesën e Fitr Bajramit. Allahu apranoh të agjerimin dhe gjitha veprat e mira. Ne miru takofshim javën arshme. Wassalamu alaikum.